Përshëndetje të dashur miqtë e mi, përshëndetje të nderuar ndjekës, ja ku po vazhdojmë të ritakohemi me mua Tirona Lilin pikërisht këtu në kanalin Monitor TV për të ndarë dhe komentuar lajmet edhe ngjarjet më të fundit. Dua tani në këtë minutazh të flas për Ledion Liçon, Sara Hoxhën dhe Lori Hoxhën. Së fundmi në fakt kjo treshe ka qenë shumë në qendër të vëmendjes të publikut, janë komentuar shumë, janë përfolur shumë për qëndrimet e tyre, për mënyrën se si ato janë duke udhëhequr televizionin Top Channel, për famën e arritur, për pasurinë e krijuar dhe për vlerat që ato kanë në fakt si individë, si njerëz. Ledioni dhe Sara dhe Lori kanë qenë gjithmonë në shënjestër për atë agresivitetin dhe negativitetin që ato shfaqin kundër drejt të tjerëve. Kanë qenë të përfolur shumë që në për Big Brother, do me thënë që u marrin fitoren personazheve publik që nuk tolerojnë njëri tjetër të bëhet zot mbi to, por edhe së fundmi do me thënë ka qenë tematika shumë komentuar e Grida Dumës për një zënkë dhe për një dinamik që ka ndodhur në Top Channel. Ka qenë e përfolur shumë edhe vetë Ledioni dhe Sara për një krisje në marrëdhënien e tyre. Tani, unë mendoj që Ledioni, Sara dhe Lori, nëse do ta shohim në mënyrë të detajuar, vërtet janë një fabrik. Top Channel është një nga televizionet më të fuqishme shqiptare dhe në qoftë se nuk do të kishte këtë vlerën e respektimit të punës, këtë vlerën e respektimit të emisioneve, këtë vlerën e respektimit të vetes së tij moderatori, nuk do të ishte në këtë stadin në të cilin është. Të gjithë personazhet publik që ne sot i shohim, të gjithë personazhet publik që ne i njohim, do me thënë që kanë krijuar bagazh të madh, që kanë krijuar vlera të mëdha televizive, do me thënë shumica prej tyre, 99.9% le ta themi, vinë nga pikërisht nga ky televizion që i ka vlerësuar, i ka nderuar dhe i ka duar trokitur në fakt publiku fal energjisë që kanë dhënë. Unë mendoj që Ledioni, Sara dhe Lori janë shumë koherent në punën e tyre. Nëse ato kërkojnë një diçka nga moderatori e kanë me të drejtë, por edhe nëse moderatori kërkon një diçka nga ato e kanë me të drejtë. Nuk shoh domethënë një lloj inati apo urrëtie kundër drejt moderatorit nga ana e treshës, sepse fundja fundit po të mos jetë edhe moderatori, nuk kanë ato se si e shesin materialin e tyre. Marrëdhënia e kësaj treshe, do me thënë është shumë marrëdhënie e pastër. Lori dhe Sara kanë një marrëdhënie fantastike, gjithashtu në këtë mes edhe Ledioni ka një marrëdhënie fantastike, edhe pse përflitet në fakt që ka patur kriza, ka patur krisje të ndryshme, ka patur luftra të ndryshme mes Ledionit, Sarës dhe gjithçka që në fakt ato i ka rrethuar, këto të gjitha janë lajme boshe sepse nuk ekziston asnjë fakt. Marrëdhënia e treshes është shumë e mirë dhe vazhdojnë me shumë fanatizëm të ruajnë gjithë të rrugë që e kanë ndërtuar.